Do ta shkul këtë poshtë, Kiara kërcënon Luizin. Në javët e fundit të Big Brother VIP Albania ka qenë në qendër të vëmendjes së publikut duke sjellë mjaft emocione dhe intriguese për publikut. Në një nga këto momente ka qenë mes Kiarës dhe Luizit ku dy konkurentët kanë qenë në moment intimitetin në krevat dhe ajo çfarë njerëzit kanë reaguar është shpreha e Kiarës në formë kërcënimi ndaj Luizit. Kjo ngjarje ka shkaktuar shumë diskutime në media dhe rrjetet sociale, ndërkohë që disa e konsiderojnë si një moment romantik mes të dy njerëzve që kanë një lidhje të fortë emocionale. Të tjerë e shohin si sjellje të papranueshme dhe jo të duhur në një program televiziv. Kiara dhe Luizi janë dy nga konkurrentët më të pëlqyer të Big Brother dhe marrëdhënia e tyre ka qenë ndjekur dhe me kujdes nga publiku. Në momentin e tyre më të partë se ndodhë diçka, atëherë publiku është syevesh për t'i parë dëgjuar se çfarë po ndodhë vërtet mes tyre.